Njëri nga trupuja i cili përmes Instagramit reklamon të shqitjen e fidanve të kanabisit për ata që ndërtojnë shtëpi bari, ka rënë në grackën e gazetarve investigativ të Daily Mail. Selamet Mehmetaj, 28 vjeç, shkruan në përditshmja britanike, i njohur dhe me pseudonimin The Devil, përmes llogarisë në Instagram Gjak Shqipes, konsiderohej si grosisti më i madh i fidanve të kanabisit në mbar Anglinë. Gazetarët e kontaktuan të riun shqiptar që jeton në veri të Londrës, me pretendime se ata ishin të interesuar për blerjen e këtyre fidanve, të cilët Mehmetaj i shiste 10 deri në 12 pound copa. Përmes këtij biznesi, thot Daily Mail, Selameti ka fituar miliona pound dhe udhëton në rrugët e Londrës me një makinë Mercedes-Benz që kushton 50.000 pound dhe një Audi RS7, përfshi një tjetër makinë të përdorur në garat e Formula 3. Mehmetaj u ka thënë gazetarëve britanik se çdo muaj rrit deri në 2500 fidan kanabisi, të cilat i quajnë babies, dhe i shet në kuti ku vendosen 300 cop. Po ashtu ai ka ofruar dhe kanabis gati për shitje. Mehmetaj merret dhe me muzikë, nga ku përmes lirikave të tij tallej me policinë dhe u jep jehon armëve të zjarrit, siç është kënga Gangster Love. Në botën e artit ai përdor pseudonimin Memz. Këngët e tij në Spotify dhe Apple Music. Daily Mail thotë se të gjithë bisedën e regjistruar bashkë me provat e mbledhura për këtë hetim, ja kaloi policisë londineze.